Дальше вызов шпрейги кинарси, че ям презент параюш, дека тоа спараси, че унен нук ја дјав јове, а аз тоа што ју нук ја нем да јува пар муа, ми па јем не јем и влезем, дека ми муслиман дека е ке ми пар ликим да визитувам и да ме дек. Гат раз, унен јам шекерува си хоќе с пекири, а лова е што греф, për punën e ti të madhe që e ban në Shkupë, Maqedonin dhe të gjitha truja shqiptare edhe truja të islami këdo që janë musliman. Pasi që mu dha fjalla, dha në sharrune, ti them bisa fjallë që kam të bi unë, fillimisht që pasaj një gjutë të gjithë. Allah unë kënë anë thotë, u edhë kale rabbuke, lill me lajke ti inni gjahilun fil ardi khalife. Por Allahu ju tham me lajkeve se unë do të krijoj një zavën stimin në tokë. Ata u mërzitën me lajke dhe i tham, e të që alu fiha me jufsi, du fiha u jefsi këtë dima. Me lajke i tham, o Zot, a do të krijoj një rizë, një krijesë, e cila do të derë gjakë dhe do të banë padrejësitë dhe do të banë zolokë. Mirë për Allahu të reshanu, tha, me lajke ti tham, o Zot, ne ti të adhuroj, ne të lartësoj. Allahu tha, inni a'lemu, ma la ta'lemun, unë e di atë që ju nuk e di. Dhe më thonë, Allahu është absolut dituri, dhe e di të gjitha punë që ne asë që nuk e di, asë që mund të i pare këndim në një. Në të shumë vëzëm, kjo dhe është shumë e madhe, ndoshta ne shumë pak do të mund spjegojmë dhe sjarëm menda kësaj ditë, ose kësaj natë, ose këtire literatëve të shkurtra, mirë po, se se la fjallë që vjen nga Kurani dhe nga Suneti, me siguri se do të dëbërton në përzemrat të muslimanve, e mos them, ndoshta, fillimisht dëbërton zemrë dhe mos them në mendje të muslimanve, sepse kemi nevoj për këshilla. Edhe unë si hoqë, por dhe shokë të mi kanë nevoj për këshilla, por dhe ju si musliman kudo që gjindemi, po sa qërisht, në këto vende që quhen vende perëndimore ku kufri është më i fortë se iman. Kur të gjitha punë ti afrojnë për me të largu nga feja, mirë po prapë se prapë, edhe pse ju shumica e juaj keni bo një qëret, mirë po keni të regu besnikri e juaj ndaj Allah subhanu ta'ala, e keni të regu imanin se që njeri u bënd një qëret, do njëherë për fitu, do njëherë për të martu, mirë po do njëherë për një qëret, për hirë të Allahut, subhanu e tala. Inshallah edhe një qëret juaj vëndon kërë të ben të fejës islame dhe të musliman dhe këto troje dhe këto vendë të tjetë. Për nga mirë sallallahu alaihi wasallam e ka histori shumë të dhimshme, sepse ne si musliman të gjitha veprat tona dhe punët tona që i bëjmë si pas asaj që nga ka urdu për nga mirë al-islam, apo largohemi nga të qia dhe nga përdresi duke mësu se si o s'largu për nga mirë sallallahu alaihi wasallam. Unë në këtë ras do të përmendin një ditë që të do të vjenë o është dita e mërkur apo dita e ente që të ne e ditë se është 12 Rabiul Awwal ditë lindja e për nga mirë sallallahu alaihi wasallam. Mirë po fatkeqësisht kjo ditë është keq kuptuar dhe ende vazhdon të keq kuptohet dhe festohet me manifestime ndoshta boshe nga ana tjetër, askush prej neve nuk e nxjerr asnjë lot për fenë Allahut ose për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Qëllimi nuk është me i dhon llokuma të kujt, me i dhon tortë edhe çokoladë. Sepse ne jemi mësuar shumë lehtë këtë fe. Po feja është më e lehtë po. Kur jam në të mbloja, 4-5 natë mbloja, tap një kilo lëbuma, vet një kilo shkollatë u këti puna. Jo, vëzër, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, nëse ka lindë, edhe ne kemi lindë. Nëse ne kemi prindër, për nga meri alaihi wasallam nuk ka pas prindër, por ka bile ka lindë, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, të sa përba e ti ka vdekë më herë. Pastaj historie e ti, ne nga kush marim, nga kush mësejt. Sot e kësaj ditë e ka njërës që ngritën dhe mburën dhe lafrohen me histori të huaja, me njërës që nuk ka me bojnë fundit me përmejnë. Mirë po, obligimi jamë si musliman më ngritë dhe më mburë
me historinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu te lëshon në Kur'an thot Muhammedun Rasulullah, Muhamedi alaihi salam është i dërguar i Allahut në tokë. Walladhina ma'ahu ash-shiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada. Dhe ata të cilët janë me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam janë shokët e tij, mirë po janë të mëshirshëm dhe me vete, ndërsa shumë të rrept dhe ju muslimanve dhe i shef duke ronë ruku dhe seshë. E përmende këta jetë që ne njëherë për gjithmonë të kuptojmë se ne famat parasish shfar gjuhe kemi, shfar ngjire kemi, ku jetojmë dhe si jetojmë, të gjithë ne jemi vëzër, sepse Allah në Kur'an thot, inne me mu'minu në ikhve, me të vërtejnë të gjithë besimtarët ku të që janë janë vëzër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, punën e parë që e ka bon kër është përgur me dine, i ka vëzru, ditë familje, Eus dhe Khazrëq, sepse kanë pas lufta, mëspajtime, të mbaja në nërëvejtë, 200 vjetë probleme, e u si dhe Khazrejti, për e mësëm në kati ka thonë ju prej sot, jeni ansar. Pasta i ka vëzru ansarët dhe muhaqirët. Ata që janë shpërgur prej mejkës në bedinë, i ka vëzru. Mirë po e ka marë e Bubekrin, i cilë është kure shi me familje të ngritur, edhe i ka thonë ti prej sot, dhe kjo me rëmendje e ke vla Bilalin Khabeshi. Dikush mundet me thonë, ki i bardh, a i si, i Afrikës, ki i Evropës, për që i më dhezër, a shkon, shkon, vejnë tonë, shkon. A më të punë që të ne shkojnë, duhet mi ndarë, se nuk janë fejnë, a më kjo a shkon, po. Bilali, i Abisinis, i Etiopisë sotit, i ka thonë, për e thonë, ti o e Bubekër, e ke Bubekër. Pasaj, e ka ti Romene, rëdi Allah, anu i ka thonë, ti, Omer, familje e ngritur, ju të gjithë të këmi në gjuhë Omerin, kush ka qenë, bide sot e kësaj dite, kam dhe gjuhë një shetë, poq Mohamed El Arifi, anë në gjamire, për nga mirë, sëmë një dere, ka e në Omer ibn El Khattab, rëdi Allah, anu, kur vinë shijat ati, e ndrejnu, në zëkuzin me një ka e dhe, së në këtë dhe, edhe Mohamed Arifi thotë, Omer, Allah të kohë, asë nga një matë, edhe kur kemë qenë në gjallë, janë të dhegu prej teje, edhe mështë që ka te, ekskluzojnë edhe ka tera jo të mi. Mirë po, i ka thonë Omer e ti Omer, e ke Selman el Farisi vla. Omer i Arab, i Mekë, Selman el Farisi i Iranit, i Persisë. Dhe, e ka tira Atmanin, i ka thonë Atman, ti edhe Suhejbër Rumi, Suhejbi që ti ka orë nga shtetja të hershëm Romak, jeni bëzër. Dhe ne shkupe dhe me një fjallë, a pi ujë. Se të da fjallë? Mi ka thonë kjo, o Otman, jetë ma me Suhejbi, radi Allah, e Aliun me dika tjetër. O bëzër, ne kemi nevoj me qenë bëzër. Jo vetëm disore, vetëm një orë, vetëm një ditë, nisë e katëror, një afe, një burë. Kjo ishë një probleme dhe mdoja në botë që në imponohën në vësi musliman, mirë pa duke pasë parasish shpatalimin, ndarje në musliman me në shumë shtete, dopsimi në muslimanve, musliman të asjeri shumë herë, i neglijëjmë vëzit tonë, i largëjmë vëzit tonë, nuk dohemi dhe me fejte, nuk respektojmë dhe me fejte, edhe kemi ardhi me bon pike pensë. Dhe me dhemi shumë grupacione, shumë shtete. Sot e kësaj dite, krejt bota, por i organizohet, por organizohet, musliman dhe me endë vazhdojnë edhe atë me dëshirë, me mendrinë dhe paramendrinë dhe mundurë munda. Qëllimi i fejës i samë është mi bashku musliman. Allahu në shamë në dhe vërtu të bashkohemi, të ndërohemi, të respektohemi, për atë që ka të sallallahu alaihi wasallam të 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 hasëdu. Mos keni haset, mos keni zili dhe në drejtë, vëda të bërë këtu, mos keni inat, mos hidrojnë dhe në drejtë, vëda të në gjeshu, mos
Mos keni luft në me vetë, ta përkthej kështu pak më mirë, ma shqipë. Mirë po, ne i nalë sa duz në me vetë, zili i po, prej do gjallarët e të politikanët e të edhe gjëmatit tjeshtë. Nuk u tënë me egzistu zilia, ati Allah që e radhonë, se cili njeri nuk është njësoj si për kjetë, si këta gjishtë, nuk jam njësoj. Por shemë, sa do që unë mundohëm, që a shkoj dikujt nuk mundëm një ashtu. Se sa Allahu veçon i ngrit njerëzit. Në qëpë se e kemi fise e virila fjallë e vallohi, ajo fjallë do shkon në përzemë atë misimam. Në qëpë se e themi vetëm prej këtu, prej këtit, edhe në fjenim, edhe ajo fjallë do të ngejnë prej ati ku ka da. Mirë po në qëpë se i themi fjallë nga zemra, jam i sigur se do të arritë të zemra të misimam. Si do qoftë, unë e përshoftë një gjemat shumë, sëpse shumë, gjemat i cilë është të bullë të shta nga tisa vende këtu, po une i mendoj që edhe nga ki vend, do shta o qytet, do se qytet shumë e vogël, une e para her, do shta të të her kemi qenë Bruxelles nga përvejnë e tjera, dhe para her kemi pa pjesë në mezisin e ju. Të ndërë shumë vëzër, mezisët janë shumë të mira për të organizohen për njërë të Allah, subhanu e tala, pa prapavit tjetë. Mirë po une janë i sigur, 100%. Se kime gjithë është organizu pise milila. Vine, ju e keni thirë dhe keni pasë dëshirë. Dhe respekti madhë është ndaj hoxës tonë të ndëruar hoxë me kilanimit, i cili e laj ka nda po dhe ka dashtë më ardhë më vizitu. Mirë për në utakume dhe unë e patë të dëshirë edhe i thash hoxës a ka mundësi edhe unë si një hoxë shumë i vogën në shkupin e madhë. Kam dëshirë darë dhe t'i vizitojnë vëzit tonë ka nuk ka për dhe do bon bashkë edhe t'ja dy gjëmat tjeri kemi me vejtë. Betëm kemi artë t'i shojnë pise milila dhe t'i shojnë dertët e jona atje dhe dertët e juve që i kiri këtu. Sepse se cili njeri ka obligime dhe ka probleme të përdiqme. E probleme të përdiqme nuk e regullon asë kush vetë dhe njëherë. Për ka nevoj këshila. Se cili prejnere e këshilon tjetën. Pegameri sallallahu alaihi wa sallam thot, kur ta shof një vlad kandit, duke e bon një të keqe, dhe në dhe e kap me dorën, dhe alon me zat, jo luft me bon, jo mu rejt, jo mu shajt, dhe alon, në qëpëse nuk mundësh, atër i flet, fjallë mira, Kur'an, sunet, i të regon, qëka dhe me thonë Allahu, qëka dhe me thonë fuqia absolute e ti, qëka dhe me thonë emrat Allahu, qëka dhe me thonë akidja, qëka dhe me thonë menhegji, qërë me thonë imani, o dhëzër, imani rritës dhe zvërblohet. Rritës dhe punglira zvërblohet me gabimet e tonë. Se cili njeri ka gabimet e veta. Gabimtari më i bidhë është në që përdojë. Por atë shkak, se cili për nesh kemi nevoj me ndarë dika, në që përse ta me menja, me forcë, mësë me ndarë me shumë dyna. Në që përse nuk mundemi, e ndarë me fjallë bila. Në që përse dhe këtë nuk mundemi me ndarë atë herë. E lusim Allah më gjërëqanë nëse neve të nëzëtë juve dhe të gjithë muselamë në të qërë. Si dhe qëfë, unë në kam dëshirë të asjatë, do shtë apasaj të fletë dhe hoxha, hoxhë bekiri këto, me sigurin ka në një tenjë atraktive për ju. Jam i sigur që ka pregatit në një tenjë që juve ju interesonë. Edhe atë që e keni si brengë, atë që e keni si gajnë, atë që e keni si problemë, pyetje që a keni. Mos marveq që ndë njëherë keni vejt dika, nuk keni të knaqë, keni mundësi, sa më të keni hoqën tu, aj do të rrinë me ju, bërë i sa të këtë nevojë, ishë Allah. Ndë njëherë rrësë Allah të lëshamu, që juve, organizatorve, të të gjithë juve të ishë nërbejtë, rrësë Allah të lëshamu që të gjithë dhe të nga uzamë, edhe rrësë Allah që të gjithë në së bashku, që dhe të nga shokë e kule, për ullë واستغفروا انه هو الغفور الرحيم تكبير الله اكبر تكبير الله